Ramazan, Ramazan, mamur zemrën me iman Ramazan, Ramazan, ty të doqë do musliman Ramazan, Ramazan, ti e muaj plot rahmet Çdo si fyre, çdo iftar, sa shumë kemi bereqe Ramazan, Ramazan, mamur zemrën me iman Ramazan, Ramazan, ty të doqë do musliman Ramazan, Ramazan, ti e muaj plot rahmet Çdo si fyre, çdo iftar, sa shumë kemi bereqe Ramazan, Ramazan, mamur zemrën me iman Ramazan, Ramazan, ty të doqë do musliman Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirplotit A të falenderojmë dhe vetëm për ti ndihën dhe falje Kërkojmë si dhe përshëndetjet, selamet Ja dërgojmë njeriut më mëritor të përzgjedhurit të mbram që Allahu e dërgoj për njerëzimin Muhammedin a.s. të nderuar dhe shumë të çmuar të leshikues. Ju besimtar kudo që jeni. Lust madhin Allah që para se gjithash të bëj këtë muaj që është muaj rahmetit, muaj mëshirës, muaj i solidaritetit dhe i afërsis që të jetë një muaj pra me begati të shumta ashtu si që thot profeti Allahut se oro o ju njerës ju vjen juve një muaj i madhërishëm me plot begati. Jemi në muajin i cili muaj është muaj i agjërimit dhe dim se agjërimi është nga shtyllat e fes islame. Është kushti i katërt i fes islame. Pa të cilin ne nuk mund të kuptojmë besimtarin musliman. Pra ka të bëj ky muaj me adhurimin dhe me një detyr obligim që besimtari duhet ta kryej. Ne të gjithë si besimtar kemi dëshmuar Zotin dhe kemi pranuar të gjitha urdhëresat të cilat Zoti i dërgoj me fenë e ti islame. Allahu kërkon nga robi që ai ti nështrohet urdhërit të ti, pra Zoti kërkon punë. Zoti kërkon nga njeriu që ai të besoj, por në të njëjtën kohë që ai edhe të angazhohet. Pra, nuk mjafton që besimtari të ketë vetëm besimin pa punë, pa angazhim, apo të ketë punën pa besim. Andaj Allahu i madhëruar, kur i ka da grupet e njerëzve, i ka bë dy grupe, thot se ka khejrul berije, grupi i krijesave të mira, të vyshme, si dhe sherrul berije krijesave të këqija. Dhe Allahu i madhëruar kur thot se kush janë krijesat e mira, thot innel ladhina amanu, vërtet ata të cilët besojnë, wa amilu salihati, dhe ata të cilët bëjnë vepra të mira, punë të mira, ulaike hum khairul berije, ata vërtet janë nga krijesat më të mira të cilat shkelin tokën e Zotit. Por a thua vall, nëse besojmë dhe bëjmë punë, kjo është e mjaftueshme për ne? Jo. Allahu i madhruar don nga robi i tij që ai të jetë i sinqert në besimin e tij dhe të jetë i sinqert edhe në punët e tija. Ajeti të cilin e citova pak më herët ka të bëjë pikërisht me atë se cilat janë shtyllat e besimit dhe obligimet që i ka besimtari. Por më lart Allahu thot wa ma umiru illa li ya'budu Allaha mukhlisina lahu dinu hunafa. Pra njerëzit në të kaluarën tani dhe në të ardhmen ata nuk obligohen pos që ata ti besojnë Zotit, ti kryjnë detyrimet, obligimet që i kanë nga besimi, por me një sinqeritet të madh. Pra pikërisht le të jetë sinqeriteti prezent në veprat tona dhe në këtë ibadet të madh që ka emrin agjërimi i muajit të Ramazanit.
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tërheq vërejtjen se njerëzitve të cilëve ju mungon sinqeriteti në besim dhe sinqeriteti në vepra do të jenë njerëzit e falimentuar në ditën e llogarisë. Unë do të ndërlidhem me një histori e cila neve më së për afërmi na tregon peshën që ka sinqeriteti këtu në këtë jetë, por edhe që do të ketë për në botën e llogarisë. Pra në ditën e llogarisë dhe në botën e ahiretit. Dikun pas shumë viteve që pejgamberi alayhi salam kishte dalë nga kjo botë, thuhet se kishte ngelur gjallë shoqërusi i tij Ebu Hurere, i cili ka jetuar parafërsisht 47 vjet pas vdekjes së Muhamedit alayhi salam. Një ditë një dietar i madh me emrin Shufej el-Esbahiu me rrugën nga tokat e Irakut, duke ditë se akoma është gjallë shoku i pejgamberit alayhi salam, që ta vizitoi dhe të mësoi diçka nga Ebu Hurere. Bën një udhtim të vështirë, një udhtim i largët, me vështërsi të mëdhaja për kohën, dhe kur u fut në qytetin e pejgamberit alayhi salam, ju drejtua xhamis së Resulullahit dhe pa një tur njerëzish të cilët shoqëronin një plak të moshuar që nga dukja fliste se ishtë i rënduar nga mosha, nga vjetët. Dhe pyetit, kush është ky njeri? Dikush i tha se ky është Ebu Hurere, me që se nuk e njifte u afrua dhe ullë me thjeshtësi, dhe dëgjoj ligjeratën e plaku të urt e të moshuar, dhe pasi që përfund doj ligjerimi, ju afrua për shëndeti, i tregoj se kush është, se nga mësimet e Islama është që njerëzit kur duhet të afrohen, duhet të njoftohen, të tregojnë kush është, cili është, kjo është sunet, është tradit, e pejgamberit alayhi salam, të cilën ne duhet të ndjekim. I tregoj se vjente nga tokat e Irakut, dhe se kishte ardhur që të mësonte diçka nga Ebu Hurerja, të cilën ja kishte përcjell si mësim i dërguar i Allahut. Dhe i tha, o Ebu Hurere, a bën që të më përcjellësh një thënie hadith të Muhamedit alayhi salam, të cilën ta ka thënë direkt Muhamedi alayhi salam pa një ndërmjetësim? U ndal plaku duke u kujtuar dhe tha, isha një dit në këtë vend unë dhe Muhamedi alayhi salam, dhe për një moment e lëshoi fuqia i ra të fikt. Shufej el-Esbahiu i ndihmoj dal nga dal diri sa u këthjel, dhe pasi u qua në këmbë, plaku akoma e dinte se qfar kërkonte ky misafir që nuk e kish pa kur në jetë. I tha se pikërisht një dit unë isha dhe Muhamedi alayhi salam në këtë vend dhe përsëri e lëshoi shpirti, si që themi, dhe ra për toke. Shufej el-Esbahiu i ndihmoj dhe pasi që u këthiel, tha, isha unë, Muhamedi alayhi salam, dhe spat kush tjetër, dhe kinse edhe Shufej el-Esbahiu priste se plakun për sëri do të bjerë në tokë, dhe kapi nuk e la që të bjerë në tokë, ashtu dal nga dal në gjoksin e ti, në përherin e ti, pasi që u këthjel Ebu Hurerja, tha, më tha Muhamedi alayhi salam,
se në ditën e llogaris, pasi që Allahu do t'i llogarit të gjitha punët në detaje që njeriu i ka vepruar në këtë jetë, qofshin punë të hajrit, të mirat, apo punë të ligat, të këqijat, dhe kur do të merret vendimi që të filloj dënimi, Muhamedi alayhi salam më tha se Zoti nuk do të filloj dënimin para se të filloj me tre kategori grupe njerëzish. Do t'i thot Zoti robit të ti, o robi im, kush je ti? Ai do t'i përgjigjet, o Zot, un jam dëshmori, i cili fali jetën dhe shpirtin më të shtrenjtën që ka njeriu në jetë për ideal, për çështjet të cilat i vlerëson Allahu, me cilat është i kënaqur Zoti, ndërsa Zoti do t'i thotë, ti gënjen. Në prezencë janë engjujt me laqet e Zotit dhe thonë vërtet o Zot, ky është gënjeshtar. Nga se gjithë atë që ka bë, atë mund, atë sakrificë, atë vetë për madhështore që ka bë, aje ka bë sa për syë faqësi. I ka munguar sinceriteti në vepër, dhe Zoti do të urdhëroj me laqet, që të përplaset për toke, për kafityra e ti, dhe të tërhiqet zvarë për në zjarë të xhehenemit. Pastaj thot, vazhdoj Muhamedi alayhi salam dhe më tha, o Ebu Hurajre, Zoti do t'i thot, robit të ti, kush je? Thot, jam një pasanik, që më fale o Zot shumë pasuri, dhe gjithat pasuri, unë e shpërndava atje ku kërkohej nevoja, isha i kujdesshëm, isha solidar me ata të cilët kishin nevoj për malin që e dija se nuk ishtë i imi. Nërsa Allahu do t'i thot t'i gënjen. E engjujt e Zotit do thonë, vërtet o Zot, kjo është gënjeshtar. Se ne e dim se kjo këtë pun që ka bë, kjo këtë pun e ka bë që njerëzit të thonë se filani ka qenë shumë dordhan. Nuk e ka bë që të pret llogarin apo shpërblimin tek Allahu. Dhe Allahu do të urdhëroj me laqet që ta përplasin për fytyre dhe ta tërheqin zvar për në zjarë të xhehenemit. Pastaj Muhamedi alayhi salam thot Ebu Hurajra, më tha se Zoti do të pyes robin e tij kush je ti. Thot, o Zot, jam unë një dietar që më pasurove me dije të shumta dhe unë isha shërbetori i dijes dhe shpërndava dijen deri në momentet e fundit të jetës time. Ndërsa Allahu do thot, ti gënjen, e me laqet do të thonë, vërtet o Zot, kjo është gënjeshtar. Se gjithat që ka bë ki, ka bë që të pret që njerëzit thonë se kjo njeri ishte shumë i madh, i ditur, i urtë, nuk e bëri në emrin tënd. Dhe Allahu do t'jep urdhër që të përplaset për toke dhe të tërhiqet zvarë për në zjarë të xhehenemit. Andaj, të respektuar, të nderuar të teleshikues. Zoti punët e mdhaja i donë shumë. Zoti donë edhe punë të vogla për të cilat kanë sinceritetin e madhë. Andaj, letë shfridzojmë këtë ibadet të madhë, që Allahu na dha, që ne t'i afrohemi razis, kënaqësisë së tij, që ne mos e privojmë veten tonë nga shpërblimi i Allahut, apo, po dhash Zoti, që neve të na mungoj sinceriteti dhe ne në ditën e llogarisë të jemi nga ata që pejgamberi alayhis salam tha se
njerëzit më të falimentuar janë ata të cilët do të bëjnë shumë punë në këtë botë, shumë adhurime do të kenë ibadete në këtë jetë, por ja që kur do të shkojnë të Allahu, do t'i gjejnë ato të asgjësuara. Lusë të madhin Zotë që Allahu t'na bëjnë nga robërit e devotshëm, të cilët gjithnjë do t'a kenë në devotshmërinë e tyre sinqeritetin, nga se kurora e të gjitha veprave dhe devotshmërisë është pikërisht sinqeriteti. Zoti ju bekoft, Zoti fal të mira në këtë botë dhe Zoti na bëft nga shpëtimtarët në botën e ahiretit. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.